I bekuarës me një gjithë një të një përere një jetë të jetë dhe... Që të tojtë fjetur për ndisat Kristo që ti falet ati që do fajtë për me dashje dhe pa dashje... Që Zoti për ndit vendos shpirtin e ti atje ku prehen të drejtë... Mëshira të Perëndisë, mbretrinë e Kijeve dhe ndjesë në fajët të ti, prej Krishtit mbretit pavdekshëm dhe pendison e të lëpi. Ne ti lutemi Zote, o Perëndi shpirtrave dhe çdo trupi që shkende vdekën dërmove djallin dhe dërmove botës jetë, prehe dhe shpirtin e shëpëtorit tënë të fjetur, atë Kristo në vënd të ndritëshëm, në vënd të blerë, në vënd freskie nga ka i kurdhimja dhe pëshërtima, çdo mëkat të bërë prej ti me fjalë, me punë apo me mendje. Fali si Perëndi mirë në njëri dashës, se s'ka njëri që të rojë dhe të mos bjerë në mëkate, se vetëm ti e pa mëkate, drejtësia jote është, drejtësi në jetë, fjala jote është e vërtetë. Vete, akoma mi. Akoma mi. A shu si shke, papa Kristo në ka vashë. Drogo.